fitoreve pas disfatës se javës së shkuar në Xhakov, Xhilanasit në këtë fundjavë mposhton Trepçen me rezultat 2-0 nga një gol në secilën pjesnoi ka mjaftuar vendazë të gëzohen kësaj fitoreje duke mbetur në hap për titull së bashku me Prishtinën. Vendasit kanë rrezikuar të parët përmes Xhevdhe të Muajit i cili gjuan biport. Një minut më vonë zëtarët kundër përgjigjen përmes Isuf Sediut. Në minutën e 40, Xhilani fiton në ritëm të lojës kur premton Muaj realizon golin e tij të dytë në dy ndeshjet e fundit duke shfrytzuar krosimin e Alban Hysenit. Xhilanasit shkojnë në pushim me epërsi minimale. Gjysët e 5 minutat e fundit u karakterizuan nga dominimi i plot i vendasve të cilat edhe disa herë tjera patën raste ideale për shënim, por vetëm një prej tyre e konvertua në gol. Sulmuesi rezervist Liridon Hasani provon të vulos fatin e këtij takimi duke rrezikuar portën kundërshtare me kokë. Mirëpo në mundësinë e dytë Hasani u tregua i vëmendshëm, kësaj radhe e shënon duke arsyetuar besimin e trajnerit Saiti për të zbehur shpresat e mysafirëve për të importuar të paktën një pikë nga vizita në Xhilan. Fitoreja vendasve ka mundur të jetë më e thellë sikur kapiteni Xhevdhet Muaj të realizonte. Të njëjtin fat e pati edhe goditja Sermançajt. Me 3 pik të fituar atë Xhilani tash ndan pozitën e dytë me vllaznimin kundër kandidatin kryesor për këtë vend, Xhilani Trepça 2-0.